إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما E falendroj të madhin, Zot, me falendërimet më të plota, më të sinqerta, siç meriton madhështia ti të falendërojë. Zot, ju ty të lutemi na fal edhe na mëshiro, ti jemi i madhi falës. O Zot, ju të lutemi na oriento për tek më e mira, më e bukra, më e sakta. Në dorën tënde është udhëzimi dhe orientimi. O Zot, na ruaj nga çdo e keqe që dëmton dynjën dhe ahiretin tonë. Ti je mbrojtësi më i mirë. Dëshmojmë nga thellësia e zemrës se i vetmi që me drejt meriton adhurimin askush tjetër përveç ti, me bindje dhe siguri të paluhatur, me sigurinë më të plotë, është vetëm Allahu xhelle xhelaluhu, askush tjetër përveç ti, vetëm krijimin e ti, i vetëm në emrat e cilësitë të ti, i vetëm në adhurim gjithashtu. Siç e dëshmojmë se i dashuri i zemrave tona Muhammed Mustafa alayhi salatu wassalam ishte robi dhe i dërguar i Allahut, Zoti i dërgoi ati salavatet dhe selamet tona si më i madhi profet, si më i mirë njeri, ati familjes, ti shokëve, ti Zot falin, mëshiroi, begatoi të gjithë besimtarët dhe besimtarët që ndjekin rrugën e tyre derisa të ketë jetë si përpaqjen e tokës. Kur i madhi Zot krijoi xhenetet e ardhit parajsën e amshushme të mrekullueshme, e zbukuroi dhe stolisim ato që syu se pa ose se ka parë. Ma atë që veshë se ka dëgjuar mendja kur se ka përfituruar dhe imaginuar, dhe për të e bërë sa më të gjallë në realitetin e parajsës, i tha i madhi Zot parajsës të kellemi, folë dhe dëshmo. E parajsë arëshushme tha, ka dhe flehal muminun, tha ajetin e Kuranit me të vërtet, kanë fituar dhe lumturuar besimtarët sepse xhenetin vëzit e mi dhe motra muslimane është përgatit për ata cilët besojnë Allahun dhe botën tjetër. E Allahu xhelle xhelalu u vazhdoi me madhninë e tij dhe tha wa izzati wa jalali la yujawiruni fiha bakhil wala musirun ala zina wala mudminu khamri wala namam. Pasha krenarin dhe madhështin time, nuk mundet kur që brenda teje, pra nuk mund jetoj dikush edhe të banoj të kjo xhenet, si komshie dhe fqinë i imi, se xhenet e fqinësia Allahu Xhelaluhu, nuk mund jetë fqinë i imi, a i cili, është këmbullës të imoralitet, vazhdo, nuk e lën kur, nuk pëndohet kur në imoralitet, a i cili fut shërë edhe fut gjithë dynjan në lafe dhe në konflikte, merë fjallë këne i qarni, merë këne i qarni, dhe i se i boni lomë shënjështë. A i cili vazhdojnë dhe i sa të kjetë jetën, edhe nuk pëndohet nga pirja e pijeve desi që ja marim edhe dignitetin, edhe mendin, edhe logikën. A i cili është kopratësa dhe kurnatësa, nuk ka vend për kopratësa të miqinësi me Allahun, Gjelle Gjelatë. Fituan ata njerët cilët janë shpirt mirë, janë zemrën dhejnë, që duan Allahun Gjelle Shatë, i duan të gjithë kryesa, dhe besimin e kanë shtrejt në zemrat e tyre. Lezit e mi motra muslimane, ky nuk është vendi që vi njerëzit pa gabime dhe pa mëkate, gjithë ne kemi faje gabime të meta. Nëse dhe ishte ashtu atëherë, nuk do t'ishte vendi jo, dhe ishte vendi i engjëve dhe me lejve të Allahun, se njerëzit janë gabimtarë. Por se kjo është vendi në cilin në vim me knajsim më të madhë,
me dëshirën e shpirtit dhe të zemrës për të madhëruar Allahun Xheleshanu krijuesin tonë që e du me shpirt e me zemrë. Me përmirësu zemrën tonë dhe me rregullu shpirtin, gjithashtu me përfitu mirësinë dhe begatinë Allahut Xheleshanu e lutem madhin Zot që t'ju mbuloj juve sot siç jeni në këtë xhami, në këtë shtëpi të Allahut me mirësinë dhe begatinë e Tij. Mirësitë keni gjithmonë këtë jetë dhe në jetën tjetër. Amin. Vëllezër dhe motra muslimane, feja jonë e bukur, fjala Allahu Xheleshanu Kur'anin famlar, na orientoi ne për sinqeritet në vepra dhe në thëmje. Të na tregojë se sinqeriteti për Allahu Xheleshanu i ngren gradët e njeriu të lartë dhe i bën veprat të paçmuara, i shton atyre shpërblimin. Dhe se njerëzit në sajtë sinqeritetit ngrihen në gradë dhe afrohen tek Zoti i tyre, tek Allahu Xheleshanu, dhe i shtohet atyre vlerësimi. Ebu Sa'id el-Khudri, si që transmeton, ka thënë profeti alayhi salatu wasalam, paqja e Zotit qofshin me të. La të subu ashabi, la të subu ashabi, mos i shani dhe mos folni keq për shokët e mi, ata cilët e kanë ndihmuar Muhammed Mustafa alayhi salatu wasalam. Ata cilët ju bën krah të vërtetës edhe dëshmisë më të madhe, ata cilët me gjithë shpirtin dhe me gjithë zemrën dëshën Allahun Xheleshanu në momentet që e papën me kosto të madhe sepse njerëzit i luftuan për këtë gjë. Mos i shani thotë dhe mos folni keq për shokët e mi, sepse pasha Allah, pasha Zotit, sikur juve thotë që do të vini më pas prej besimtarëve, për hir të Zotit jepni sa mali i Hudit me florit, kjo nuk barazohet si vepër me një dorë që kanë dhënë sahabët e mi pra me hurma arabia. Që është kjo krahasim ka që i bukur dhe kjo krahasim ka që i madhë, ka që i interesant. Në pamjet parë, i pa kuptim, ndërsa kur folën njerëzit e dishëm, njerëzit e islamit, imami Ibnul Qayyim el-Jauziyje, Zotë jem shirov, thot, në shpjegimin e këti hadithi, thot, ata ishin njerëz si ne. Ata kishin dëshirë dhe pasione si ne. Por se sinceritet, përkushtimi, por se zemrë dhe shpirti që i rrifte për Allahun Xheleshanu, për Zotin e gjithësisë, pra sinceriteti që patë në shpirt, i bëri ata që të kalon edhe të ngrihen gratë dhe të hecën dhe një vepër e vogël e tyre ja kalon veprave të mëdha që bëjmë ne sot, të cilat çalojnë për nga sinqeriteti, për nga pastërtia e shpirtit e zemrës. Kur e bëjmë, a e bëjmë për Allahun Xheleshanu, apo e përzim njetin për Zotin me interesa edhe me qëllime të tjera? Sinqeriteti i zemrës, vllai im dhe motra ime, është ai që njeriu i garanton pritjen e shpërblimit të veprës vetëm prej Allahut Xheleshanu, pa askujt tjetër. Inna ma nut'imukum li wajhi Allahi la nuridu minkum jazaa'an wala shukura. Ana nuk mund të bëj njerëzit po gjithë secili e din vetë tek vetja e tij. Njetin edhe qëllimin e tij, diçka është e domosdoshme dhe duhet patjetër që ne ta mësojmë që secili prej nesh duhet të luftojë maksimalisht me veten e tij, që njetin në veprat e tij, qëllimin në veprat e tij, ta pastrojë dhe ta ketë pastër vetëm për Allahun. Nëse donë që t'ja gjenë njërësit kësa i vepër, pra qofë në dynja qofë në jërët. Në momentin që japim ushimin ose japim lëmoshën për fukarajë, e thotë Allahu Xheleshanu në Kur'anin familjar, inë në manu të rimu kumbli o e gjitha. Nëse e bëjmë e bëjmë vetë për hapët fytyrës Allahu Xheleshanu, lënë në rritu mjë unë kumë gjezanu ala shukura, dhe ne nuk duham për jush asë përplim dhe asë falenderim, nuk duham që të na e këthejnë juve me dhe atë mirësi që ku ju bëjmë sot. Nëse do me adit falimirit, më nuk më interesot. Nëse nuk do me adit falimirit, prap nuk më interesot. Nëse jepi një ose kje për vetë të të nëse nuk je nuk më interesot, unë e kam për Allah, unë Xheleshanu, ma di Allah, unë Xheleshanu. Ky duhet jetë qëllimi dhe ky duhet jetë njeti i besimtarë. Ai e pastron shpirtin edhe zemrën nga vetë pëlqimi, pra sinqeriteti që ka një vijë. Na mendimi se je më i mirë dhe më i devoqëm se tjerë, se në fund fundit e vllajime dhe motrajime. Nëse ti sot po e bën një të mirë, nëse ti sot po e kryen një pamirësi, po e bën një vepër të pëlqyeshme, qoftë edhe adhurime, e ke vetëm sa të mirësisë Allahu Xheleshanu nuk mund t'ja dedikosh vetë vetes tënde. Ai është mirësi për Zotin që ty të orientojë dhe udhëzojë. Ai është mirësi për Zotin që ty të dha pasurinë që ti të japësh. Nëse nuk do kishe për Allahu Xheleshanu, ç'a të bëje? Çfarë të jepje?
E si mundet që njeriu t'ja dedikoj mirësitë e veprave të mira fetes ti, e t'haroj Allahu Gjellëshanu prej ti ka qëshka. Pre Allahu Gjellëshanu, sinceritetin është ai cili ruan veprat edhe ruan zemrën nga shfaqësia, nga vetpëlqimi, dhe atë zemrën pra e bën që t'ket ndroje dhe frikë pre Allahu Gjellëshanu më matje deri në atë gradë, sa që t'jeti friksuar për veprën e ti, ama ka pranuar mua Zoti im këtë veprë që bëra, apo nuk ma ka pranuar, sepse raportin me veprën që bëjmë, ne kemi me Allahu Gjeleshanu nuk e kemi tek pëlqimi, ose tek mirënjohja e njerëzën dhe njerëzën. Në përgjithësi njerëzit kanë probleme në disa në këtë që po flasim ne. Një nga problemet që kemi në dhe hasim sot është se në përqen shumë që të futemi aty ku nuk në takoni fusi mundët si shëtë pokë i punët e tjerët. Një nga problemet që kemi neve sot është gjithashtu se kemi qepë gjykojmë për tjerët. Në përqen shumë e bëjmë shumë mirë gjykacin për tjerët. Ndërkohë që për vetën tonë kemi harru me bo analizë e me bo gjyqin e vetës tonë me regullu shpirtin edhe zemën tonë. E nësë një qëta është raportin në vepra tona nuk e kemi me njerëzit, nuk është këmatësi, e kemi me Allahun Gjellëshanu. Transmeton të ubani Zoti qofti knaqën me të thotë. Ka thëmë profeti Alehi Salatu e Selam, njofë thotë, mi ka treku Allahun Gjellëshanu, njofë disa njerëz të cilët do të vindipë me gjykimin, me shpërblime, sa vargmalet t'i hamë. Sa vargmalet t'i hamë janë shpërblime dhe tyre. Janë vargmalë që gjendet edhe sot e kësa dite, pra po të shkosht e kemë kufirë mi disa Arabi Saudite dhe Jemenit dhe profeti Alehi Salatu Selam i dha shembulin dhe ja ilustroj me shembul të qartë të dukshëm dhe të prekshëm njerëzve që ti thot rëndësin dhe ti tregoj rëndësin e kësa që po të regonte. Vargmalë shumë të dha male pa fund. Do të vinë njerëzit me shpërblime pa fundit në gjykimit. E Allahu Gjeleshanu më thot do t'jetë do t'jetë bardha, pra e Allahu Gjeleshanu më thotë, do t'ja bëjmë pluhur, do t'ja azgjesoja, do t'humbin, si që ishëtë madhështore për paradife, që kur bëhen pluhur dhe azgjesoja. Si ka mundësi që t'azgjesoja shpërblimet e veprave, a më zvalë ky që ju azgjeson shpërblimet e veprave ishte më zbesimtar, nuk ka besu Allahu në ditë në gjykimit, që problemi kishte ky që i ndodhen pra, këto probleme që mos në ndodhen dhe në nesë, mos të befasohemi ditën që do dalim për Allahu Gjeleshanu. E mundi që kemi bërë këtë botë për të nashkoj dëmë Zotin e rrugë. Wa kadim na ila ma amilu min amelin fe gjal na u heba e mendhura. Allahu Gjeleshanu në Kuranin familjarë kësurë një stratët dhe neve dhe tja paraqesim shpërbimet e vepra ve ditë në gjukimin, atyre cilët nuk kanë qenë besimtarë, sepse dhe ata mund kemë bërë vepra të mira, për si kanë bërë për adha, si kanë bërë që ti marrin shpërbim ditën që do dalim për Zotin, i kanë bërë për interesa, ose për të dukë, ose për të treku që janë bujarë, ose i kanë bërë për interesat ndryshme që Zotë jetim edhe ato vetë jetim, e neve thot ja bëjmë ato pluhur ditë në gjykimi, nuk e që prejtë ka Allah, ose dhe pra jote s'ka qenë për Allah, që të prezisht për Allah. Atëherë i kanë thënë shokët profetit Alehi Salatu, se nga mëjë dërguar i Allah, më zval i kanë thënë, janë më zbesimtarë, jo e thot profetit Alehi Salatu, se nga më dhe këtu fillon ajo e cila neve nga trembën shumë se cita. Këtu fillon ajo e cila neve nga trembën dhe nga fillon që nga friksojnë zemra. Ato janë besimtarë si ju madhje falen e në natëm, thot profetit Alehi Salatu, se nga më. Shumica janë nuk falen namaz natëm. Ato janë ajtë devoqëm duke në parë sa që dhe namaz në atë bëjnë, bëjnë aqërim në fide, i bëjnë vepra dhe rështohen me juve në përpreshta. Thonë besëm Allah, unë besëm ditën e gjykimit, por se kur veqohen me Allah unë Gjeleshanu, kur veqohen në mëkatët edhe me gjynat, lërgë syve të kryesave, ato nuk njofin kufin. Ku është Allah unë që kanë besu? Raportin me Allah unë e kanë pas shumë dobut, sinceritetin për Allah unë ka qenë shumë i dobut, i sfumuar thuj se i në existent. Gjdo gjopra, kër kanë qenë me njerëzit janë rrujt, kër kanë qenë vete, s'kanë pytë më mësë a me. Nuk ka regula kër je vetëm, kër je lërgë shikimit njerëzit Zotin a rrujt. Shkëfe e bukur, edhe këfe e madhe e cilë e nëzit njëriu që t'ketë ndërgjegje dhe në momentin që është vetëm. Nuk e nevoj që të qovi tje, të qovi policia, prokuria, gjukata. Ti je i ndërgjegjshën vetë, raportin e keme Allahun Gjeleshanu. E keme të madhin Zotin. Pra ndaj Allahu Gjeleshanu i shpalli një profeti dhe i tha, bëhet fjalë për ne besimtarët dhe ju që besoni Allahu Gjeleshanu e ditë në gjykimin.
Si ka mundësi i thotë që populli yt, si ka mundësi që populli yt, në momentin që veçohem vetëm lartë fyve të krijesave, nuk jam njësoj si që kur janë para njerëzve. Thuaj populli tënë, thotë, nëse me ndoni se Zoti nuk ju shef, se imagino boshin pizliqe, boshin mashtrime, boshin mëkata dhe gjinofe, pa fund, momentin që veqoheshim nga sy të krijesave, a thu si kur e mbashin në derin e fisni krim, për sy e faqet njerëzve. I thotë, thuaj populli tënë, nëse me ndoni se Allahu që leqanu nuk i shef, atëherë ato janë mushrik, janë idhujtarë, se besojnë një Zot, jo Zotin e vërtetë, se Zoti i vërtetë i shef ato. E nëse ato mendojnë se Allahu Xhelaluhu i shef në çdo moment, atëherë pse shikimin edhe vështrimin e Zotit e kanë bërë më të pavlefshëm, ndërkohë që i ruajn shikimeve të njerëzve, e nuk i ruajn shikimit të Allahu Xhelaluhu. Thot i madhi Zot Kur'anin famlart, yastaghfiruna minan nasi, o la yastaghfiruna min Allah, wa huwa ma hum yubayituna ma la yarda min al-qawl. I fshihen shikimit njerëzve, nuk i fshihen shikimit Allahu Xhelaluhu. Ai madhi Zot nuk i ndahet atyre, është me ta në çdo moment. Kur ato edhe thonë edhe mendojnë edhe veprojnë dhe kujtojnë se janë vetëm, e kanë Zotin me veten çdo moment. Sa msim të bukur na dha Jusufi alayhiselam, profeti Allahu, e mbeti emri i tij regjistruar dhe kjo ngjarje e bukur në Kur'anin famlar derisa të ketë jetë mbi sipërfaqen e tokës. Kur bashkëshortja e ministrit që kishte rritur në shtëpinë e tij i vjen për një vepër e cila nuk ishte e hijshme, gjeti momentin e gjeti vetëm për veten. Jusufi alayhiselam ka qenë shumë i pashëm dhe shumë i bukur. Dhe ajo e fton siç mund ftoi bashkëshortja bashkëshortin e tij, e bashkëshortin e saj, fal. Ai çfarë thot? Ishin gjithë rrethon. Ishin gjithë mundësi, ishte djalë i ri pa martum ishte. Në këtë moment që farë thotë, talë në adha Allah, Zotë i mrujtë. Zotë i mrujtë i thotë, inë në hurabi ahse me thuaj, me nojë vla inë dhe kur më sa haro këtë gjohë. A i është zotëria imë, e kishtë e kërë në përbashortin e sajë. A i më ka majtë mund ka futë në shpitëve, më ka majtë si fëmijën e vetë, si mund të apojën ati këtë gjohë, si mund të apresu në besë. Sa e herë ne befasohemi, sa e herë neve na prishet shpirti dhe zemra për njerëz që neve ju bëjmë mirë, neve i marrim, neve i bëjmë, domthon i ndodh të gjithëve kjo gjë. Dhe kur e shef e hafik mas shpinën, deri ke neri familjes, deri ke pasuria, deri ke mashtrimi, ke vjedhja, Allahu Ekber, Allahu Ekber. Neve vëllezërit e mi dhe motra muslimane nuk duhet të prejmë besa, s'kënd aq më tepër atë që kujdeset për kjo, aq më tepër atë që nuk ke pa prej vetëm së mirë asnjëherë keq. Si mund të ndodhi kjo? Kjo vallahi është nga veprat më të ulta që s'ka lidhje me besimin e Muhammed Mustafa alayhi salatu wassalam. Kur Muhammed alayhi salatu wassalam ndodhi që të tradhtoi një herë? Kur Muhammed alayhi salatu wassalam ndodhi që të gënjej një herë? Kur Muhammed alayhi salatu wassalam ndodhi që të bëj hijë një herë? Kur Muhammed alayhi salatu wassalam ndodhi që mos t'i respektojë më të vjetrit, që mos t'i mëshirojë më të vegjël? Kur Muhammed alayhi salatu wassalam ndodhi që t'i flasë keq njerëzve, t'i flasë keq njerëzve, t'i trajtojë ato me padrejtësi? Asnjëherë nuk ka ndodhur. E ne pastaj themi mashallah, pesë vaktet po i falim, jemi mashallah, nuk ka si ne, xhenetin e kemi fituar. Ndërkohë që veprat tona lejnë shumë për të dëshiruar në shumë raste, Zoti na ruaj. Inna rabbi ahsana mathwaya innahu la yuflihu adh-dhalimun. Diçka ja kishte treguar Allahu xhaleshanu, ja kishte mësuar njeriu të mirë Jusufit alayhis salam dhe i thotë dy parime. Ai është zotëria e imi cili vetëm mirë kam pa prej tim, ka konsideru si fëmijën e ti dhe nuk mundet me e prembes, dhe dyta inë hula ju pli hudhalimur, nuk ja bo Allahu që leshanu marë kur njerëzve që bënë padrejtësi, që janë mizore dhe zullum qarë, njerëzve që janë mos mirë njohës, se bo Allahu marë kur, mund të heci për momentin, po Allahu që leshanu nuk ta bo marë. Vallahi janë regula që i ka shkrujtë Zotin Kur'anin familjar, janë vërtetume. Ne vëllezërit e mi dhe motra muslimane na pëlqen vetja. Dhe për një të mirë që bëjmë na duket vetja si kur e fituam parajsën e Allahut xhaleshanu dhe u bëm për njerëz të afërt të Allahut xhaleshanu. Por se neve duke miran kurthin e djallit mallkum, kurthin e shejtanit. Sepse e parë, ne nuk e dim a na është pranuar jo vepër herë te Allahu xhaleshanu që themi na u pranua dhe inshallah jemi njerëz të devotshëm. Dhe e dyta vëllezërit,
ne nuk i kemi bërë llogari gabimet edhe mëkatet tona, sepse një e mirë ne na pëlqen shumë dhe na majë gjallë gjithë jetën sikur çka kemi bërë. Ndërkohë që ne i kalojmë 100 mëkate ose 200 mëkate ose 300 mëkate dhe neve nuk i bëjmë fare llogari atë Zotin e ruaj. E pastaj do të shohësh se si befasohen njerëzit ditën e llogarisë, edhe të çuditem se edhe për gjëra që si kanë menuar, do të shohin se llogaria do të jetë shumë e imët dhe nuk do t'i dalin mirë pra ditën që do dalin para Allahut xhaleshan. Është problemi yni sot se njerëzit çfarë thonë? Unë vjen kurban bajram, ja kam prej kurbanin. Erdi Ramazani, sadaka e fitrit 2000 lekë, sadaka e fitrit vit për vit ja 5 veta familja 10000 lekë bëj nomin. Ndërkohë që milionat mund të harxhojnë në mërzullu me qinove e mëkate Zotin e ruaj, dhe këtë duke llogarisë kur, ja qujnë shumë Allahu xhaleshan se bëni kurban për Allahun. Sot jash problem kujto, që go vepra të mira kurban, sa do e vogël qoftë, inshallah Zoti ja zmadhon, dhe Zoti ja zbukuron, dhe Zoti ja shtoft absolutisht. Por në raport me vetë tona duhet të jemi drejt dhe nuk duhet të jemi pa drejt, pra ne duhet të jemi, duhet të jemi gjykatës dhe prokurorët vetë tona dhe avokat. Ndërsa për tjerët, e të kundërta. Ne vetëm bëjmë kundërta në kësaj, gjykojmë tjerët, vetëm falim dhe justifikojmë vetën tonë Zotin e ruaj. E lusë Allahu xhaleshanuhu që të na falë dhe të na mëshirojë. Amin. Elhamdulillahi Rabbil Alamin, wa la aqibatu lil muttaqina wa la udwana illa ala dhalimin, wa nusalli wa nusallimu ala rasulina min nabina Muhammedin wa ala alihi wa sahbihi, e gjemain, emma ba. Nga rëmbisht edhe nga të këshijat më të mëdhaja që kemi me që nga shkatrojmë, janë mëkatët edhe gjunafe, janë të këshijat, puntet, zeza që veprojmë Zotin e ruajt. Maksimalisht vezet e mi dhe motra musma largoni nga të gjyra që janë të qia, nga të gjyra që e mërzisin Allahun që leshan, nga të gjyra që të bëjt të rrërë të njerëzit, nuk e nevoj për të pasha Allahun nuk e nevoj. Sigur të gjesh alternativën tjetër në Allah, vallaj dhe të dali shumë mirë, se sa rrit duke pa dhe duke është rëmku vetën ta dhe të harami, largë Zotit, largë engjive të Allahun që leshan, largë njerëz dhe dashur të Allahun që leshan, largë mirësis të afshin Zotit, mirësin edhe begatin. Si thot profeti alayhi salatu wasalam, guri i zi që është sot në Qafë, atje që shkojnë haxhit, pra që bëjnë haxhin ose që bëjnë umrën, vizitën Qafë, aty ku fillon rrotullimi rreth Qafës. Guri i zi që është një nga këndet e Qafës i vendosur, ka qenë i bardhë kur që zbriti prej xheneti, i bardhë, më i bardhë se bora apo qumshi, thot profeti alayhi salatu wasalam. E mëkatet e njerëzve e nxinat, e imagjino kur mëkatet i nxin gurit po zemrës njeriu çajpën. Po shpirtit njerin që a i bëzjet kurin edhe si e ngushtojnë kraharorin më katët, si e fshin bereqetin edhe mirësin e Allahu Gjeleshanu. Allahu Gjeleshanu në thotë në dharën fesadu fil berbi o el bahri bima keset e të ilin nazë. Më katin nuk është se kuvizohet edhe në të kim divin, a i shpërndajt edhe në mjedis, a i shpërndajt edhe në ambjente, a i shpërndajt edhe në popullësi edhe në pokuj tërë shkatrohet për shkak më katëve. U shfaqe keqa dhe shkatrimi në mjedis edhe në gjithë botën, thotë Allahu Gjeleshanu, për shkak të mëkatëve që i punojnë njerëzit. Thotë Allahu Gjeleshanu, wala tufsidu fil ardi ba'de islahiha, mos bani shkatrim si për faqen e tokës batë, mas i Zotë ju ala juve dhe të mrekullume, dhe mrekullushme ju ala këtë jetë pra këtë botë, e juve shkatroni me mëkatë, me gjinofe, me zullu me Zotin e ruajt. Ky Allah i madh dhe bujar, ky Zot i mirë, duke ditë që njerëzit janë gabimtarë, siç e thamë edhe në fillimin e fjalës tonë. Ne gjithmonë na e la derën e pendimit të hapur, që ne t'i kthehemi vetveteve tona dhe gjithmonë të kurojmë plagët e shpirtit edhe të zemrës. A na mundsin, imagjino sikur të ishte i madh i Zot, thotë jo nuk ka falje për askënd i cili bën mëkat ose gjunafe, Zoti na ruaj. Por Allahu xhaleshan në çdo moment robim, nëse ti me shpirt edhe me zemër e kupton që duhet të kthehesh pra të mirës, edhe të paqes edhe të bukurës, mund të heqësh dorë çdo moment nga vesi, nga e keqja, nga pisliku. Çdo moment e ke rrugën hapur dhe mi bile, jo vetëm kaq, por do të ndihmoj Allahu xhaleshan, ti të hedhësh një hap Zotit, do të ndihmoj ty që të hedhësh edhe tre hapa tjerë. Do të gjej, do të dhuroj forcë dhe suport që ti të largohesh nga e keqja, vetëm vendosme me vetën tënde, edhe vetëm prendoj Allahu xhaleshanu, kërkoj Zotin të ndihmoj dhe ka për të ndihmuar. Pasha Allahu më mall, është me provumë. Atëherë vllai im dhe motra ime dije se profeti Ali sallallahu alajhi wasallam thotë ta i bumin e dhëmbi kemë ndalë kemë ndalën me. Ai i cili pendohet nga mëkati dhe heq dorë, është sipër mos ta ketë vepruar të mëkat.
Allahu Xhelaluhu kënaqet shumë me personin i cili heq dorën nga e keqja dhe i pendohet Zotit, i kërkon falje dhe i premton Zotit që s'do kthehet më kurrë. Kënaqet shumë edhe gëzohet shumë Allahu Xhelaluhu me robin e vet në këtë moment. E Allahu Xhelaluhu nga mirësia dhe nga mëshira e tij her pas here ne na lën mundësi që të bëjmë një vepër të vogël e të fitojmë mirësinë të mëdha. Siç është ajo që kemi përpara në ditët që do të vinë për të premten e ardhshme, inshallah është dita e Ashuras. Dita e Ashuras është e pëlqyeshme që ta agjërohet. Një ditë agjërimi. Nëse dëshiron e shoqëron me një ditë para edhe një ditë pas ose vetëm me një ditë para ose vetëm me një ditë pas, nëse dëshiron e agjëron ditën e Ashuras të vetme, ditën 10 Muharram që është nga kalendari pra hënor. Si është historia ose ngjarja e kësaj dite, pse agjëron muslimanët? Në këtë ditë vllai im Allahu Xhelaluhu ka shënuar një ngjarje shumë të madhe pra Musa alayhis salam nga profetët e Zotit bashkë me popullin e tij shpëtuar nga diktatura më e madhe. Vjen me qesh në një herë me veten time se ndodhi një ditë më tha dikush, ta feja ju i thash diktaturë, tha i thot rob të boni kështu të fik mbaroj. Feja ju i tha rotot, tha ka lidhje vetëm me diktaturën, filloi duke më fol. Dhe vetëm i kusjesh i thash, si ka mundësi që neve në historinë e njerëzimit kur një popull ka shpëtu nga diktatura, neve profeti joni dashur i zemrave tona, na thot duhet ta agjërojmë këtë ditë në shenjë të mirësisë që dha Zoti Xhelaluhu një popull që fitoi lirinë subhanallahu. Shalidhi kemi në me diktaturën, absolutisht, neve e bëjmë ditë feste, ditën që ka shkutu njerëzit nga diktaturë, Allahu Akbar. Atëherë, thotë profeti Alejhi Salatu Wassalam, thotë, a i cili agjëron ditën e Ashuras, shpresohet i falen në 41 vitit. Një dita e gjërim, ishte dita e Arafatit, një dita e gjërim, 20 falje më katër. Imaginojmë dhe dhëmë, gjithë të janë mirësi që neve në i falë Allahu Xhelaluhu, që të fitojmë amnistinë dhe falje lëjnore më shirë e Allahu Xhelaluhu, me pak gjëtë të afrojemi me një herë pra të Allahu Xhelaluhu. Janë në ditët më dhaje që një falë i madhi Zotë dhe opcione shumë të bukra. Ndërsa në fund të hytë besnime, duke dashur të regojë edhe një herë vlerën e lutjes e besimtarëve për njëri tjetër. E ka përmendur edhe profeti Alejhi Salatu Wassalam, lutja që bëni për njëri tjetrin ne në antimon, pra mbas shkine, pa e kuptu, lutja ti bënë mirë njerëzve, ato lutën për ty, vallaj, ke për tja një mirësin, lutjes që bënë njerëzve për ty, asë njerëz të ahumë Allahu Xhelaluhu të njërën. Në momentet më të vështira, duaja edhe lutja që bëjnë njerëzit që ty të dunë, ose njerëz që i kinë timu, ose i kinë ejtë pranë, vallaj ka për qenë support shumë i fort për ty, me lejën e Zotit Xhelaluhu të ndërmjetësuar, se Zotit të të nxjerrë nga sikletat dhe nga vështirësitë. Vallahi radhim, pasha Allahu në ma. Pra ndaj vezet e migje i rastin, herë pasjeni në besitarët në kërkën edhe thonë kemi hadhe, për shemë me punë e shtetit, operacionit, gjera dhe thonë, të lutemi imam, thuj besitarëve që të lutem për rastin tonë, se në base Zotë ja dhe gjonë dikuj që është i devoqëm, e Allahu Xhelaluhu në jepë shërim ose në jepë lecim nga smundja që kemi. E sot është një rastin tjilë prapë, unë e lusë Allahu Xhelaluhu që Zotit të ashëroj dhe Zotit të nëzjeri me mirësi inshallah nga operacion. E lusë Allahu Xhelaluhu bashkë me ju, me lutit e ju e të sinqerta inshallah të gjithë bashkë, që Zotit të japë mirësi në dunjasë dhe të ahiretit. Zotit ju nderoftë dhe Zotit ju shpërbleftë, Zotit ju falë mirësi pa fund këtë jetë dhe jetën tjetër, Zotit na falë në prindit të andë gjithë besimtarët dhe besimtarët. Amin. Inna Allah e jenut në adnua njësani o i tajtin kurba o jenani fakshari o i munker o i bagë. Ja idhukum la'allakum tadhakkirun wa aqimus salat.